Ja se e është kërsita. E lash për kërsitën si kishte durët e zanme. Jo, për ty e lash hap. Se e lash për kërsitën hap se do vite me tas. Ja ku e ke Dalmati. Ja si mbyll. Ja si mbyllet nga një australian. Ja Dalmatia 102-shja. Ja. Çe do më ndi? Ç'do bësh? Ç'do bësh? Ke dalë si Dalmat. Po rri me ty. Jo, kur unë du fort. Jo, po bëj xhiro. Po bëjmë shaka i diçka po nesh. Më kishte marrë malli. Faleminderit për Si do e bësh me Unë e di që ti Okej, po ja vëm pak, po ja vë unë, po duhet na dhani shans. Sinqert, se jam prap jam budallë. Kush tha që ti je budall? Dora, kishe pia dy gota mram. Jo se ishe dhe, jo, s'është, nuk është ishe dhe. Jo, as si ka maru, e as një se e mbarova. Dora, ishe e lodhur, ishe si e këputur dhe Jo, mos e thuj këtë gjë se atë. A di pse ta thash? Venose, thash, bëj një vendim që për mua ishte i nxitum. Dhe vendimi i nxitum i jot ishte që venose, që mos me bë që të kërkova unë. Për mua është vendim i nxitum. Po ti mendon se është, jo. E ke mendu, do më thonë, edhe kur je shtri në krevat, e ke mendu me veti, a bëna vendimin e duhur. E ka mendu tërë kohën. Pra, ti pranon të zgjohesh në të shtëpi, një ditë si kjo, dhe të thuash, kush është kjo? Kunata e Selinës. Kështu do thuash. Pse mos thoj, ajo është kunata e Gretës? Absolutisht. S'do doje. O Luiz. Ti je vajza e dikuj, e? Je vajza e dikuj. Patjetër. Ma një mi emër dhe duhet jesh krenare. Po patjetër. Janë gjëra që të cilat nuk i kena zgjell, na kanë marrë për hise një. Ty të kanë marrë për hise me kanë vajza atyre, unë djali dikuj tjetër, e kështu me radhë. Gjëra që bëjnë jetë, që i marrin vetë ato vendime, për ato marrin përgjegjësi. Dhe pikërisht për këtë jam të të folun ty. Tani, ti je Greta. Ha, ke një emër, ke një mbiemër. Po krejt e din, të gjithë e din. Po pse këtu njifesh si kunata e saj? Po sepse kështu kam vënë etiketimet i bind shkurt njerëzit. Nuk ta vë, nuk ta vë, nuk ta vë, e meriton. Ti e meriton. Nuk bjen gjithmonë, jam mësu me fol kështu, se më duket se më ka të fol në Shkodër. Se në Shkodër bjen shi, më si kam taku dikon rrugë e ka të fol. Pse mos me thonë, ajo është kunata jote. Se ajo është kunata jote. Ore, ne s'jemi martu mo, s'jemi feju akoma, po thjesht... Nuk më kuptove, nuk e kam ta ajo. Unë i kam thënë, është motra e dashur time dhe njerëzit tani për t'i rënë shkurt, më fal, të shi, më më bëna shi, pse dënë me motra e dashur? Tani dikur ka kënë kjo, jemi të fejuar, a kupton? Fejesa qa është? Fejesa është pikërisht kjo, periudhë që je tu kalu ti me atë. Kjo është fejesa. Akoma njerëzit tonë s'janë taku, o vlla, po priti herë. Ç'pu ke me njerëz të? Po jo, po s'do flash ti me njerëz të saj. Po këtë po them pra, ti nuk ke marr, po ti nuk ke marr këtë më, ke vllën e tij, e saj. Po. Ç'pu ke me këtë? Këtë jetën e saj. Hajde se po bjen shi se Pse ti prish idetë, e? Po no, ato ide që the ti, unë kam marrë të më dhënë ide të tyne, ti prish këshill. Ti rifreskon. Ti bën refresh, ti se kupton. Ti rifreskon idetë. Kuptoj e drejtë. Kuptoj e drejtë. Realisht, për momentin nuk du të merrem fare, sepse dhe kur them diçka... Me kes du të merresh fare, po me që i të marrë, kujton se të bë këtë muhabet me mu, kujton se, kujton se po, po fiton gjë, absolutisht, del shumë keq. O Luiz. Ma thu ti mu, që se ke në këtë shtëpi, sa herë të ka përmend emrin ajo ty? Zero. Po pra, dhe unë s'du ta përmend. Dhe edhe unë s'du ta përmend fare. Dhe jam rregull me ty këtu, deri këtu, deri këtu. Ama, sa herë ata kanë thënë kja kunata asaj. Nuk ka thënë kurrë ja kunata jote. Fitoje për drejtë që i mori. Si ore jam të ta thonë këtu për... Tani, ti e kupton shumë mirë që kush... Unë jam të të bëj ner ty, jam të i bëj ner asaj. Nera që jam të të bëj ty, jam të të tregu që me i tregu tonë se çaj lojtarët është, jam të folë për lojtare. Nera që jam të i bëj asaj, është që jam të i tregu asaj që këtu ke një djalë që realisht të dënë. Po, pra, Dhe mos e lën mas dorët. Dhe mos ja bën atë punë, se nuk e meriton. Po, në qoftë se është shumë e thjeshtë. Nuk dua valla, nuk ec. Do rrim shok, të kam shok, të kam për zemër, po super gjë, djalë super flori. Nuk ka pra, për të ecë, unë e di xha këtë gjë. Por a nuk ka për të ecë? Ore, edhe unë me Kiarën jam i martuar. Ndoshta shkoj te shtëpia dhe më thot do ndahem me ty thot. Se nuk isha dakord që hinë në Big Brother. Po tani, unë s'po them nuk e, ore ta provojnë më herë më bënash. Ta provojnë më herë. Ta provoj, unë jam e parë.